Mize. Po, ua, po të isha një miz ma shkullte. Si të kisha e mërën? Miz. Mizi? Mizi. Edhe, ku kisha fëturu, së pare jarë? A vashë të unë si jam. Të juve. Unë e kisha shku këto, edhe te. Shahi, ju kisha nalë, dve në vejnë. Kisha cofë, diku. Kisha ne, qate, asë kisha livritë. Po, aty ku shkon miza? Po, miza shkon, qëto? Ku shkon miza? Në tomë. A, do më thëmë në njëmë? Ej, është pak, pyjte me qenë misë, ti do me thonë tash le ku shkon. Unë e ku du shkon. Masi po donë me ditë ti vete ule poshtë, masi po shkoj ka misa në qatë vend, pëse e qunë këtë misë? Jo, ti e pyjte ku shkon. A kuptove qëto që po do me thonë, a? A më jo. Më shërë që ishtë qëtë në të pëzit. Unë nuk e pyjta ku kishë shku, ti e pyjte. Pa ja automatikisht ajo fjallë, ditë ku shkon misa, misa ditë ku shkon. Ti kur ta pyjt shket i thun mis, do me thun e pyjt atash ku shkon ti. U kri mërgi, mu se diskutom ose u kri. Flutoroj miza afer ti, ta shumë më vërtet po t'kishe qenë miz mashkull, si do ishe quyt. Tha mize, ti tha ku kishe shku. Po. Atëherë nuk ishte problemi i mishte jo ti zotri ndërruar. Problemi im, jo. Sepse, kjo do në të me thënë që jo, nuk isha shku, sepse, kur ky tha te juvi, thash, a, do më thonë unë që kam... Po pse problemi im? Jo, unë s'tash... Pse problemi im? Po, si thash ku kishe shku, unë thash... Po unë i thash ku kishe shku, unë i thash ku kishe shku, ki tha kisha shku te juvi. Lutëroj miza, unë i thash, po të kishte qenë miza. Lere, po kishte qenë, që ti poshtë, lese. Shka kam fajon e tash. Ti i tha ku kishe shku. Po edhe? Po ti a bo në pytin me tendencë të keqe. Se, unë me tendencë, jo, për deri sa ti e qënë miz, edhe miza djetë ku shkon. Unë i ka qujta miz. Unë i thash, të lutëroj miza. Po ti shekon miz. Të kishe qenë thash një miz mashkull, si ishe qujt, vetëm kaq. Po njejto. Mize. Në rejdo, a më pëse e bo në misë, pëse që thove kishe qenë qëtë? Po se misë në kaloj, se së më kaloj Luani. Kishte kaloj Luani, kishte thonë kishe qenë një Luani. Po mire, atë hutin ku e gjete, të kaloj edhe huti, kur i thove, kur pëtë hutin të rishtuar. Një huti të rishtuar, di pëse i thëmë? Ku të kaloj? Asë di pëse i thëmë? Se sytë, kur është i mërzitur, i më banë kështu? Si një hut? Si ta si të bojnë hutë. Po, ani hutë është i bukur? Shumë. Hutë i sërshë? Po, është i bukur. Po, për zote. Krye malë. Buf është, buf, buf. Buf, buf, buf. Kam nevoj për pak medicin, o kam nevoj për pak medicin. O, Bardh, kam nevoj për pak medicin. Kam nevoj për pak medicin. Kam nevoj për pak medicin. Hajde, mërgu, hajde. Hmm? Bardash. Po. Bardash. Sa të mirë. Te pyet Bardash ki ka qef më të përgjigj këto. Ha, loçk, po se je veten. Ha. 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 S'kom drejt. Sa të mirë jeni ve. S'kom drejt me thirrë zemër se shpirt. Shumë mirë jeni ve. S'kom drejt me thirrë. Un po tham valla. S'kom drejt vesh në. Unë e di se ti ki qef më thon, oh, loçk, ha, po. Ha, be shpirt. Po dhe unë e pranoj. Jo se kaldoj, mu i me kaldu, po se s'kom drejt me thonë. Kjo bot... Ha? Mos më bën në asë gjohë. Mos më në asë kalo. Ha, mos më në asë kalo. Mos më bën në asë gjohë. Va, loj edhe unë e që kjo të nejse. Ej, kjo të të bardhi, janë se full me mirë. Si kishe, unë e përbëj si në hajgare pak, a më kjo e ka kështu, për zemës, për shpirtët të e thonë këtë. Për duhe? Po, sigurët. Ja, me zbëse. Okej, më i me qenë nga bimë. Hajt, mërgo, hajt. Po shihet, shihet a shiqare, këto dy. Po, juve. Kom drejt se këtë shkuptohet jashtë. S'po t'ka hjeq të pa juve. Bëna... Po s'kom drejt. Ma mirë, valla ma mirë po t'ka. Shpeton? Kur ta, shaki, si, ha. Jo, pa juve. Okej, u bo. Okej, u kri. Vardash.
Me aqik. Oh, bra. Ti po thute pi shpirtit, pi e, vesh një sekond vëlla. O mërgim, ti që, o mërgim. Ka shpita në më të kuqe. Ma vonë tha se sosh baba këto. Ma vonë tha, vjen. Po valla po. Unë mërgim. Tha sosh baba këto, ma vonë për të vinë. Ne e sërë pësoj e për. Mërgim. Kjo që po thuti pi shpirtit, pi zemrës. Kjo energjia ka bejt me thonë, arve që bejt një dikujt. Që ta japë një fetë ose. As qëre, pera së më lutë. A unë e prumë, ma ka dhonë kja tërkush. E kom ftov, e kom marrë, e kom dhonë kësajnë e njerë, ndo këtë a di. E kom lutë qipësi, a vëdejo. Kjo piti qëtu, nërësit, të me vea dhe me thonë, na pak dhe. Bëllet pak të të mërë i e. Jo, po shtu, po dhe, ose vesh, këtë këtu, ku ka metën, që? Letë të ndalemi këtu. Ku ka metë kjo, këtu është mja bokshtu me kishtë. Letë të ndalemi këtu. Ti në budgetin të atë më patë premtu që të mblesh çokolata. Është e dyta herë që premton edhe nga budgeti jot më ke bli vetëm okej. E dyta herë që premton. Më premtu ma herët. Ma herët edhe s'ma ke plëcu. E dyta herë është tjo edhe jemi idhnu edhe. Jemi idhnu. Po jemi idhnu e jena rogë qështu. Për një interesa, njente, bardosh. Aaaa. Që besa. Që besa. Ta shumë këtë unë më. Aaaa, po në musluit po. Po më su kapë prate, unë më su kapë te. Aaaa, dhe me thonë të këtu e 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 edhe unë s'po t'jap, s'po t'jap. Jo, s'është puna fërë atë. Jo, po, po, po. Po mirë s'të dushti pra. Jo, po s'le maronë, po ç'ashtu është. Okej. Dhe për e thave në budget. Do me thonë unë. Do me thonë që unë s'po t'jap. Jo, ti përmend të këta gjëra ti shifi herë tuaj, atë pastaj shifi të mia. Që ka blen budget vetin, s'ma ka blen unjë. Okej. Ato që ke premtuar herë pastaj kërkoj tjetër. Oni, okej. Ti ke gabim gjithashtu ma ke blen. Po unë më thonë, shko me rendi gota çfarë. Unë më thonë, shko me rendi gota çfarë. Po s'mund më thonë se ti nëse të pihet më thua më pak. A, që se të pijet? Normal. Ma qëtë pak ngotë mund është, më të anë dhe ka? Ja, s'kujtën që të anë dhe. Kurë njetë. Gjot me të pitu në ty të ashe ja danë me pi. Po, mërë, në të kujnë, jo e që mu. S'kam pëse pysu në gjithë kanë me një kanate. Asume, s'kam nevoj me thonë të kujnë. Gjështë mblejt budgetimin, a danë me pi gjithë se cili. Gjithë se cili ka pas budget personal, gjithë se cili ka mujtë me ble. Jo, ma gjithë se cili të më si thoma, po atëherë, këtë gjithë së cilë. I thonë, dikuj në më të veçanë, shumë të që jakomë, thonë, a donë. Kush është më i veçanë për shumë? E, po, kush është është? Shumë si është, kjo po lipë, ty me veçanë tu këtë. Aha. Po, jo, mre, jo, të më po, jo, pse jo, a më pse jo? Jo, jo, vëllë. Shka ki ti mos me të veçanë tu ti? Jo, mre, se s'ka nevoj me veçanë tu. A më seriosisht? Kom di shko ekstra i thjesht që mamos. Pe di që s'ko ushe ekstra, po thjesht ko qef që ti me veçan tu ketë. Kur të vishtu me energy drink, i na 10 vetë është bardi, këtu i thu bardi ta donë, neve s'ki nevoj. Pse? Pse? Pse qa ashtu? Pse? Se? Si janë kejcion o mërgim, si janë kejcion. A di pse? A di pse o juvi? E, si më bënë mërzat, i pago hari po kam hapë mrat. Ja kam dhe në ti parit. Pimba, si janë kretësion, se më kohë. Që është i haribën të përmenë dhe o... Po jo ti përmenë, më vla jo! Budget ti bejo, ti këthej kejtë. Ti këthej kejtë në budget. A kuptën, ti më thej mu, e kam hapë mrama, të të kam thënë e do parë. Ti i bëgë... Se s'po kuptoj, a i bëgë me rranë syrit, sa për syrë faqët. Me mi përmenë të nesër e në qa. Pastaj, aaa, po më përmeni haribët, po ti ma përmeni i hurt që t'ka pi, një pik. Edhe di, e kam bëjt, edhe sa herë më kallu. Dy herë t'kallu, ta. Ja, më ke... Êshtë i nga përmë përë. Ej, ke... E kallu ty. Nga këto? Ma se më përmën Haribo. O barë, s'ka për kjo punë Hariboja se s'jam të kuptu, o barë. Po leve shë të dojtë. Shka thot kjo djerë më kalu të djerë? Po e djerë shë është të fërë. Jo, barë dhe të kam lu të dy herë. Dy herë të atë kam zonë me pi nga kanon që e imë. Ti në kuptë, a të donë. O barë dhe shë.
më ki veçan ton ty. Ki ty t'ko ma t'veçan që ato pret edhe... Po jo, brez edhe kri... edhe piteje që ti me veçan tu. Edhe kri ka hëngër tre haribut. A e se ti këthej në budget tjetër, ti këthej ti bej diko tjetër. Qish... Qish ti përmend ka ej, tre haribut. Qish kon kejve i përmend, se e luta dhe her tjetër, deshti me marrat e t'katërten, po... Se çaj dolja e thritën dhëmt kuqja, nuk e di, po deshti mos i merr më kur gjo kur tjep, se po ta përmend ka kjo. Po jo, mëre, të të herën e 3-4 si mora, se dita që mi përmend. Zip se herën e pari mora. A unë, dhe më thënë bardhi, sa herën kështë e lutë dy herë, tha? Dy herë kështë. A... Kisht e luftë dhe me qipsa. Sa presim ku t'vjene e baba t'a shoshe më thot. Po, më ka thënë Adan. Ho, ho, më ka, jo, më ka thënë Adan edhe, ho, ho, merë. Dyha. Ka më nevoj, më për përgjë. He pritë zët me pi ma unë. E ja? Ja me mëngu mu ma zja pas një nismi, a përmeni një tjetret, po, që shto... Jo, a brez si marrë ma me ma përmeni. Mos i merë një mojeq, as ti mos i merë, bërë, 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 vetëm lute,